Qoftë lëvduar Jezu Krishti, mirëmëngjesi për të gjithë ju të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Ju ftojmë në këto momente që të lusim së bashku lutjen e mëngjesit. Sot është e shtuna e madhe. O Hyj më eja në ndihmë. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Himni. Ty o Shëlbues i të gjithëve, me lot himne po të këndojmë, na i fal o Zot, na i ndjej fajet që po t'i rrëfejmë. Fuqitë e armikut të vjetër ti i shuan me kryq të vdekjes, me shenjë në ballë e mbartim flamurin tënd të besës. Gjithnjë ti armikun ta zhbosh prej neve u dënjove, kurrë të dëmtojë të mos mundet, me gjak tënd të shpërblyer. Ti Zot për ne u dënjove të zbresësh në mbretërinë e ferrit, që të nënshtruarve të vdekjes t'u japësh dhuntinë e jetës. Ti je që në një shenjë kohe, fund do t'i japësh shekullit, i drejtë pasi shpërblyer, merita do të vendosësh. Ty pra, o Krisht, të lutemi, të shërosh plagët tona, me Atin e me Shpirtin, në amshim lavdëruar qofshi. Amen. Antifona e parë Do të vajtojnë mbi të sikur për djalin e vetëm, Zoti i pafajshëm u vra. Psalmi 64. Dëgjoje o Hyj zërin e vajtimit tim, ma ruaj jetën prej tmerrit të armikut, Më mbro nga përbetimi i të mbrapshtëve, prej grumbullit të atyre që veprojnë keq. Prej atyre që mprehën gjuhën e vet si shpatë, që vjellin si shigjeta fjalë të helmuara, për ta shigjetuar në mot të pafajshmin. E shigjetojnë papritmas e frikë nuk kanë, ata marrin guxim në synimet e veta të këqija. Shestojnë si t'i vënë fshehtas leqet e veta e thonë, Kush mund t'i shohë? Synojnë paudhësi, i çojnë në vend synimet e parapara. Humnerë është njeriu, greminë zemra e tij. Por Hyji i shigjetoi ata, papritmas i mbuluan plagët. Gjuha e vet ata i sharroi, kush i sheh i habitur luan kokën. Të gjithë njerëzit do t'i kapë frika, do t'i kumtojnë veprat e Hyjit, mirë do ta kuptojnë ç'bëri ai. I drejti do të gëzohet në Zotin, Në të do ta ketë shpresën. Me të do të mburren të gjithë të ndershmit në zemër. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Do të vajtojnë mbi të, sikur për djalin e vetëm, Zoti i pafajshëm u vra. Antifona e dytë. Nga pushteti i errësirës liroje o Zot shpirtin tim. Kënga marrë nga libri i Isaisë profet kapitulli 38. Unë thosha, në gjysmën e ditëve të mia, unë po shkoj në dyert e nëntokës. U luta për tepricën e viteve të mia. Thashë, s'do ta shoh më Zotin Hyj. Në tokën e të gjallëve. Nuk do të shoh më askënd. Ndër banorët e kësaj bote. Tenda ime qe shkrehur e u hodh larg meje. Porsi tenda e barinjve. Si vegtari ma mbështolli jetën, e prej shulit po më këput. Prej mëngjesit deri në mbrëmje po më jep fund. Përmbys klith deri në mëngjes. Porsi luani, kështu m'i copëton të gjitha eshtrat. Cicërij si dallëndyshja. Gjëmoj porsi pëllumbesha. Sytë m'u këputën. Lart duke shikuar. Ti shpëtove shpirtin tim. Nga gropa e asgjësimit. Sepse i hodhe pas shpinës sate. Të gjitha mëkatet e mia. Sepse banesa e të vdekurve nuk të lavdëron. Vdekja ty lavde s'të këndon. Ata që zbresin në gropë. Nuk shpresojnë më në besnikërinë tënde. I gjalli, vetëm i gjalli të lavdëron. Siç po bëj edhe unë sot. Babai ua mëson fëmijëve. Besnikërinë tënde. Më shpëto o Zot e ne do të të këndojmë me harpë. Në të gjitha ditët e jetës sonë. Në shtëpinë e Zotit. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Nga pushteti i errësirës, liroje o Zot shpirtin tim. Antifona e tretë. Isha i vdekur e tani jetoj në shekuj, të miat janë çelësat e vdekjes dhe të ferrit. Psalmi 150. Lavdërojeni Hyjin në shenjtëroren e tij, madhërojeni në hapësirën e kupës qiellore. Lavdërojeni për veprat e mrekullueshme të tij, lavdërojeni për madhërinë e madhe të tijën. Lavdërojeni me zë të borisë, lavdërojeni me harpë e me citarë, lavdërojeni me tupan e valle, lavdërojeni me korda e me fyej. Lavdërojeni me cimbale tingëlluese, lavdërojeni me cimbale brohorie, gjithçka që merr frymë, le ta lavdërojë Zotin. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Isha i vdekur e tani jetoj në shekuj, të miat janë çelësat e vdekjes dhe të ferrit. Leximi i shkurtër marrë nga libri i Ozesë profet kapitulli 5. Kështu thotë Zoti, Do të më dëshirojnë në vuajtjet e veta, ejani të kthehemi te Zoti. Ai na bëri kortar kortar, ai edhe do të na shërojë, na goditi, por edhe do të na shëndoshë. Pas dy ditësh do të na kthejë jetën, të tretën ditë do të na çojë në këmbë, do të jetojmë në praninë e tij. Krishti për ne u bë i dëgjueshëm deri në vdekje, mu deri në vdekje në kryq, prandaj edhe Hyji e lartësoi tezve dhe i dha emrin që është mbi çdo emër. Krishti për ne u bë i dëgjueshëm deri në vdekje, mu deri në vdekje në kryq, prandaj edhe Hyji e lartësoi tezve dhe i dha emrin që është mbi çdo emër. Kënga ungjillore Benedictus, Antifona. Na shpëto o Shëlbues i botës, mbi kryq na shëlbove me gjakun tënd, na ndihmo o Zot Hyji ynë. Kënga e Zakarisë sipas Lukës Ungjilltar kapitulli i parë, Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti Hyji i Izraelit. Që e pa dhe shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti shpëtimtarin tonë. Në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet. Sikurse premtoi kaherë. Me gojë të profetëve të tij të shenjtë. Se do të na shpëtojë prej armiqve tanë. Dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë. Se do të bëjë mirësinë që ua premtoi etërve tanë. E do t'i bjerë në mend besëlidhja e tij e shenjtë. E betimi që bëri në të mirën e Abrahamit, atit tonë. Se do të na bëjë të mundshme t'i shërbejmë pa frikë. Të çliruar nga duart e armikut. Në shenjtëri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë. E ti o djalosh do të quhesh profet i të Tejetlartit. Sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ia përgatitur udhët. Për ta vënë në dijeni popullin e tij. Se Hyji do ta shëlbojë duke ia falur mëkatet e tija. Në saje të zemrës së dashur të Hyjit tonë. Që do të na e dërgojë në pasi prej qiellit diellin. Për të shndritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes. Për t'i drejtuar hapat tanë në udhën e paqes. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Na shpëto, o Shëlbuesi i botës, mbi kryq na shëlbove me gjakun tënd, na ndihmo, o Zot, Hyji ynë. Lutjet e besimtarëve. Jezu Krishti për ne qe munduar dhe varrosur, që pastaj të ngjallej. Atij shëlbuesit tonë, me përshpirtëri të sinqertë i përkulemi dhe përzemërsisht ta lusim. O Zot, ki mëshirë. O Krisht shpëtimtar, ti deshe që nëna jote e pikëlluar të jetë afër kryqit dhe në varrimin tënd. Bëj që, ashtu edhe ne, në momentet tona të vuajtjes, të jemi pjesëtarë të vuajtjeve të tua. O Zot, ki mëshirë. O Jezu Krisht, ti si fara e hedhur në tokë, ne na linde me frytin e jetës hyjnore. Bëj që duke i vdekur mëkatit, të lindim për Zotin. O Zot, ki mëshirë. Bariu ynë, me varrimin tënd për të gjithë mbete i fshehtë. Na mëso që së bashku me ty ta duam jetën e fshehur në Atin. O Zot, ki mëshirë. Ti si Adam i ri zbrite në mbretërinë e vdekjes, që prej andej t'i lirosh të gjithë të drejtët prej errësirës së vdekjes. Të robëruar që nga krijimi i botës. Bëj që të gjithë ata që janë në varr të mëkatit dhe të së keqes, ta dëgjojnë zërin tënd dhe të jetojnë. O Zot, ki mëshirë! O Jezu Krisht, Biri i Hyjit të gjallë, Ti deshe që me pagëzim së bashku me Ty të jemi të varrosur. Bëj që në përngjasim të ringjalljes sate të jetojmë me një jetë të re. O Zot, ki mëshirë! Ati ynë që je në qiell, u shenjtroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi, O Hyj i gjithëpushtetshëm dhe i amshuar, Ti që na e jep hirin të kremtojmë misteret e të njëlindurit Birit tënd, të zbritur prej qiellit në thellësinë e tokës, bëj që të varrosur me të në pagëzim, të ringjallemi së bashku me të në lavdinë e ringjalljes, Ai që është sot e jeton e mbretëron me ty e në bashkim me Shpirtin Shenjt Hyj për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Zoti na bekoftë, na ruajtë prej çdo së keqeje dhe na udhëheqtë në jetën e pasosur. Amen.